30% e të prekurve vdesin, identifikohet rasti I parë me virusin e rrezikshëm. Një virus vdekje prurës që shkakton vdekjen e 30% të personave të infektuar, duke u shkaktuar gjak derdhje nga syt, është raportuar në Spanjë, pasi një burr u shtrua urgjentisht në spital. Burri në qytetin Leon në veri perëndim të Spanjës u diagnostifikua me efe hemoragjike pasi u pickua nga një rriqër. Burri ndodhet në spital, ndërsa autoritetet thanë se ai ndodhet në gjendje të qëndrueshme, edhe pse sëmundja paraqet rrezikshmëri të lartë. Simptomat të virusit përfshin efe, dhimbje, maramendje, ndryshime të humorit, konfuzion dhe gjakderdhje, veçanërisht të syve dhe në lëkur. Shenja infeksionit shpesh paraqitet papritur dhe shumë prej të infektuarve vdesin brenda 2 javësh nga diagnoza.